Jemi me pjesën e tretë, vijmë transmetimet e drejtë për drejta të Studio Live. Ndalemi shkurtimisht të titull, më pas ndjekim edhe një pjesë të fjalës të Zotit Braçe që ka mbajtur në parlament dhe do të vijojmë me të ftuarit. Ka shkuar në 4 numri personave që janë marrë të pandehur për dosjen e privatizimit të klubit sportiv Partizani. Pas Berishës dhe Maltezit, akuzat për pastrimin e parave ju komunikuan edhe dy biznesmenve, Fatmir Bektashi dhe Jimmy Begeja, ortak të dhëndrit të Berishës, ja marrë bërë Maltezi. Për herë të parë një president izraelit vizitoi Shqipërinë. Isaac Herzog u prit nga kryeministri Rama, presidenti Begaj dhe kryetarja e kuvendit Elisa Spiropali, që rikonfirmuan mbështetjen e pakushtëzuar kundër terrorit. Tashtu quajturi xhaketat e vjetra të socialistëve të lënë jashtë liste të sigurt në 2025 nuk i trëmben sfidës para të cilës i ka vënë kryetari i Rama. Për Report TV ata thonë se janë të hapur për garë dhe ftojnë edhe opozitën të bëjë të njëjtën zgjedhje. Gjykata e posaçme rikonfirmoi arrestin e shtëpisë kryetarit të bashkisë Tropoj, Reç Biberi, në akuzë për shpërdorimin e detyrës bashkë me nënkryetarin në ndërtimin e dy rrugëve, që sipas pak shkaktuan 277 milion lekë dëm në buxhet. Ministria e Bujqësisë Anila Dena i tha nga kuvendi se rishikimi i buxhetit garanton më shumë para për investitorët dhe investimet në bujqësi. Për të parë Dena i tha se mbi 34.000 fermer morën fondet e skemës kombëtare nga 71.000 që kanë aplikuar. Kuvendi do të votojë ndryshime ligjore për urdhrin e mjekëve pas skandalit tek onkologjiku. Për PD-n drafti është propagandë ndërsa PS-a premton transparencë. Këngëtari amerikan Jon Bon Jovi dëshmoi edhe njëherë humanizëm duke bindur një grua që të mos vetvritej, teksa po regjistronte një video në urën e Nashville pa një grua që po tentonte të hidhej nga ura, por e bindi të largohej. Mirë do ndjekim në këtë moment edhe fjalën e deputetit të Partisë Socialiste